Kandidati i SD-ATHE-SPER, Bashkinë e Tiranës Salim Kosova ka prezantuar programin e tij para qytetarëve. Nga Pallati i Kongreseve Kosova ka listuar disa nga pikat ku veçoi si prioritet punësimin dhe mbështetjen për të rinj. Krijimi mbi 24.000 vende të reja pune në 4 vite nga investimet dhe politikat ekonomike e fiskale të Bashkisë Tiranës. 10.000 persona të tjerë, kryesisht të ri, punësohen përmes praktikave, trajnimeve dhe ndërmjetësimit bashkiak. Halim Kosova ka premtuar uljen e taksave në minimumin ligjor për të mundësuar investime dhe zhvillime në kryeqytet. Plani im përfshin ulje deri në limitin e lejuar ligjor 30% të taksave lokale. Përdorim me eficiencë dhe efektivitet i çdo të ardhur nga taksat në funksion të investimeve dhe zhvillimit të qytetit. Përdorimi me efektivitet i fondeve publike dhe sigurimi 15 milion euro si fond garancie për nisjen e bizneset të rinj. Kandidati i opozitës synon të rrisë hapësirat e gjelbra, të përmirësoj kushtet në shkolla dhe qerdhe, si dhe të përmirësoj shërbimin shëndetësor për qytetarët e Tiranës.